Të dy do t'i regjistroj në shkollën fillore Ismail Qemajli në kryeqytet. Njeri në klasë të parë e tjetrin parashkollor. A do më regjistru në klasë parë? Albert Haziri me të shoqën nuk pritën më shumë, por e shfrytëzuan ditën e parë kur u hap konkursi. Këtë jenë ponë edhe në shkollë, edhe këmë kalu shëpër, e këmë edhe qikën e modë këto, edhe për shatë atani, këna me ndoës njëtima. Veç dorëzimit të dokumenteve, fëmijët po ju përgjigjen edhe disa pyetjeve të psikologes. Qa kitë kartër të? Si të kitë kartër? Bravo! Dalimi në gjyrave, dalimi në formave, i madhësis, ma e madhe, ma e vogël. Imaginuat, në qëfëse kjo kalon këto, që ka do të kishit bërë, si do duket kjo sa ajo, për t'i dhënë më shumë mundësi fëmijëve që ta tregojnë veten. Psikologja tregon se gjenerat pas gjenerate fëmijët po janë më të lirë në të folur e më të informuar. Shumica e fëmijëve që vijnë kanë një huri, sidomos për gjuhën angleze. Drejtoresha e shkollës Mimoza Krasniqi thot se si vjet është planifikuar të regjistrojnë 315 fëmijë në klasë të parë. Për këtë vit shkollor, shkolla Ismail Qemajli ka 9 klasat para. Më thënë gjithë setë janë 9 mësuese. Në nivel të komunës së Prishtinës, sipas drejtorisë arsimit për vitin shkollor 2022-2023, janë planifikuar të regjistrohen rreth 3200 nxënës në 304 paralele, ndërsa konkursi do të qëndrojë i hapur 3 javë.